Mirëmbrëma ma të nderuar shikues, sa 2CNN të njihemi me kushtet e modit për 24 orë në vim, do të kemi vranësira dhe prezencë rishëve të pakta, sonte në mbrëmje dhe gjatë natës, por dhe pjesë më të madhe të ditës së nesërme, megjithatë, rishët do të jenë të përkohshme, do të sillin një freskim të ndjeshëm të kushteve të modit me 3-4 gradë në orët e mesditës, një freskim më të lehtë në mëngjesin e nesërm. Rishët do të jenë në 70% të territorit shqiptar deri në mesditë dhe pak pas mesditës, ndërsa rrëveshjeva të shkurtra në zonat veriore dhe lindore të Shqipërisë. Konkretisht për pjesën parë të ditës së nesërme do të kemi vranësira në të gjithë territorin shqiptar, sigurisht do të ketë edhe intervale të shkurtra me kthjellime kryesisht në zonat jugore, të cilat në skajin jugor do të kemi kryesisht kthjellime dhe vranësira dhe jo rreshje gjatë pjesës së parë të ditës, ndërsa në veri dhe në qendër do të ketë dhe prezencë të rreshjeve të pakta të shiut, rrëveshjeve të shkurtra në skajin verior dhe në lindje. Për sa i përket vlerave të mëngjesit të nesër, ka një rënje me rreth 2 gradë, zbret minimumi në 7-8 gradë në zonat të thella në veri lindje të territorit, edhe në shtrim perëndimore. Termometri mëngjesit luhatet nga 10-12 në brendësi të territorit deri në 16 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës do të kemi përkohësisht prezencë të rreshjeve, kryesisht në veri dhe shumë pak në zonën qendrore, ndërsa jugu do të vijojë me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Pas mesditës dhe deri në mbrëmje kthjellohen kushtet e motit edhe në veri dhe në zonën qendrore. Për sa i përket vlerave të mesditës së nesërme, termometri do shënoj një rënje të theksuar me 4-5 gradë në zonat malore, duke bërë që maksimumi të zbres në 24 gradë Celsius, jo më lartë se 24, ndërsa në shtrim perëndimor nesër presim një maksimum deri në 28 gradë Celsius, kryesisht në qendër dhe në jug, por përgjithsisht edhe bregdeti zbret në vlerat 25-26 gradë Celsius. Por çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vim? Si kundër e thamë, reshjet largohen mbrëmjen e nesërme, duke bërë që nga mbrëmja dhe në vijim e shtuna deri të hënën të kemi kthjellime dhe vranësira të lehta dhe kalimtare dhe jo reshje në territor. Termometri pas rënjes së ndjeshme gjatë ditës së premte do të ketë një rritje të lehtë gjatë mesditës së të shtunës dhe më pas sërish termometri ngjitet mbi 30 gradë Celsius, të hënën presin 33 gradë Celsius vlerë maksimale në rang territori, por çfarë do të ndodhë në Ballkan për ditën e nesërme? Është e njëjta tablo sinoptike, kthjellime, vranësira të shpeshta, her pas here do të ketë rrëveshjeva të shkurtra në gatishullin e Ballkanit dhe konkretisht për malin e zi presim rrëveshjeva të shkurtra në zonat veriore, shumë të pakta rreshjet do të jenë në jug. Për sa i përket Kosovës, në veri dhe veri perëndim do të ketë rrëveshjeva të shkurtra, pjesa tjetër do të ketë vetëm rreshje të her pas here, por në sasi të pakta, edhe Maqedonia e Veriut paraqitet me rreshje të pakta në gjysmën lindore dhe në jug, ndërsa në zonat perëndimore do të ketë her pas here rrëveshjeva të shkurtra. Termometri dhe në rajon shënon një 2 gradë rënje në orët e mëngjesit, një rënje më theksuar me gati 5 gradë në orët e mesditës dhe konkretisht për malin e zi presim një vlerë minimale 6 gradë Celsius, maksimumi zbret në 25 gradë Celsius. Për sa i përket Kosovës kemi 8 gradë vlerën më të ulët, pra një rënje më e lehtë për mëngjesin e nesërm në Kosovë, ndërsa maksimumi zbret në mënyrë drastike deri në 21 apo 22 gradë Celsius, edhe Maqedonia e Veriut do të shënoj një vlerë minimale rreth 7-8 gradë, ndërsa maksimumi zbret me 2-3 gradë, kemi një maksimum për 27 gradësh në zonat qendrore, por edhe diçka më lartë se 27 në skajin juglindor të Maqedonisë. Të edhim një vështrim dhe në kontinentin evropian, cila do të jenë kushtet e motit për 24 orë në vim, dhe të shohim çfarë do të ndodhë me vlera termike në shkallë kontinenti. Kemi një studim mjaft të fuqishëm ciklonare të vendosur mbi ishin britanik, duke përfshirë edhe një pjesë të brigjeve perëndimore, do të ketë rrëveshjeva të shkurtra stuhi shumë të fuqishme të erës në veri perëndim të kontinentit, po ashtu në zonën e Alpeve sërish do të kemi fuqizim të vranësirave në mesditë dhe pasdite, rrjedhimisht presim rrëveshjeva të shkurtra në zona të thella, do të ketë edhe rreshje të pakta dobore, por bëhet fjalë për lartësi rreth 1500 metra nga niveli i detit për zonën e Alpeve, po ashtu gatishulli i Ballkanit në veri do të ketë rrëveshje të shpeshta, shumë të rralla dhe më të pakta rrëveshjet në pjesën tjetër të Ballkanit, Europa juglindore mbetet skaji i saj në kushtet e motit të kthjellët dhe një pjesë e mirë mesdheut mbetet në kushtet e motit stabil. Për sa i përket vlerave termike, nuk presim ndryshime shumë të ndjeshme të fushës termike në shkallë kontinenti. Një rritje të lehtë të temperaturave do të shënohet ditën e nesërme pikërisht në zonën e stuhisë ciklonare ku maksimumi ngjiten sërish mbi 20 gradë Celsius, ndërsa në zonën e Alpeve nuk presim ndryshime, një rritje të lehtë të temperaturave të mëngjesit. Kemi ndryshime të lehta të temperaturave të mesditës së nesër në gatishullin iberik, mëngjesi bëhet shumë më i ngrohtë dhe më i nxehtë, ndërsa mesdita relativisht e freskët, vijon të jetë situata problematike me temperaturat në fqinjën tan më jugor, Greqia dhe Turqia dhe kryesisht Greqia ku Athina pritet të shënojë 38 gradë Celsius, por disa qytete
Më në lindje dhe juglindje të Greqisë do të jenë me temperatura 40 apo mbi 40 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për 24 orë në vijim. Bashkë mirupafshim.